Vetë në Afrodita Paqarado njoftoi se nuk do tjetë më opinioniste Big Brother VIP Kosova, teksa bëri të ditur lajmin, ajo theksoj se për arsye personale, nuk mund të vazhdoj më rrugtimin e saj si opinioniste në këtë reality show. Ajo do të zëvendësohet nga Anita Hajradinaj, e cila do të jetë tashmë opinionista zyrtare e këtij programi. Kujtojmë se në paraqitjen e parë pas largimit në Big Talk, Afrodita Paqarada ndau një ngjarje që i ka ndodhur së fundmi. E konfirmoi, është e vërtetë gjatë kohës sa kam qenë në prime të Big Brother Kosova, shtëpia ime është plaçkitur, tha i shmisi i parë i Kosovës. Rasti është nën hetime të policisë së Kosovës, kështu që më shumë detaje nuk do doja të jap për të mos dëmtuar hetimet, shtoi ajo mes të tjerash. Kujtojmë se edhe banori Big Brother VIP Kosova, Gjon Karica, i njohur ndryshe për publikun si Lugati, la shtëpin pasi pasoi një sulm të rënd epileptik. Sonte, ai do të jetë në studion e Big Brother VIP Kosova.